E, kthehemi në studion, pjesën e fundit, për garancia do të flasim edhe një herë për protestën që pritet të zhvillohet për vrasjen e 42 vjeçarit në Pogradec, Egdi Proga. Do të kemi edhe një herë në komunikim drejt për drejt kolegen tonë Alketa Shava, por gjithashtu pak çaste edhe pamjet nga vendi ku do të zhvillohet protesta. Do të jetë në fakt një marshim drejt kryeministrisë. Ndërkohë përshëndes me një herë dhe pa mërko Alketën, e që do të najap më shumë detaje. Alketa, çfarë do të ndodhë ditë nësot me të paktën nga ajë sa është bërë ditur? Gjojit përshëndes sërish, bëtë fjallë pra për një marshim të qëtë edhe ti, cilë njës nga sheshit Skënderbej drejt kryeministrisë, një proteste cilë njës në orë 19:30 ditën e sotme. Duhet thënë se të faktë në dire të moment dhe ka një pjesëmarrje shumë të ullët të protestuesve në sheshin Skënderbej, bëtë fjallë vetëm për një grup aktivistësh të cilët janë paraqitur deri më tani në shesh, ndoshta me ndihmën e të operatorit Edvin Qeriu, më ndihmojnë planet nga shitja Skënderbej, që thashë janë ka një pjesëmarrje shumë të ullët deri në momentin, ndoshta edhe për shkak se është pak herët pasi protesta pritet të nisë. 45 minuta larg nisje zyrtare apo jo? Po, pasi pritet të nisë, po pikërisht në orën 19:30 minuta, që thashë më parë është protesta e cila është thirrur nga motra e viktimës Egri Proga, nga motra Jonida Proga, ka qenë pra personi i cili ka thirrur këtë protestë ditën e sotme në krye qytet. Në fakt kemi ka patur reagime të shumta sa i përket edhe po themi pjesëmarrjes që do të ketë ditën e sotme, ka patur njerëz të fushave ndryshme që kanë konfirmuar apo kanë bërë thirrje po themi për të gjithë qytetarëve për të marrë pjesë në protestën e cila zhvillohet ditën e sotme në qendër të qytetit, por do vetëm për të parë në po themi në minutat në vijim nëse do të ketë një po themi një masivitet apo nëse do të jetë një protestë e vakët, kjo që është thirrur ditën e sotme. Siç thash, bëhet fjalë për vrasjen e 42 vjeçarit Eglantin Proga, pikërisht një ngjarje që ndodhi vetëm pak ditë më parë në qytetin e Pogradecit, ku ka qenë pikërisht motra e viktimës, e cila ka hedhur akuzat të forta të paktën ndaj policisë, duke thënë se ishte pikërisht policia e cila fshehu ngjarjen dhe në çoi po thimet e ditën e sotme në thirrjen e kësaj proteste, por nga ana tjetër gjojë do të theksojmë që policia e Tiranës vetëm pak minuta më parë ka dhënë edhe një plan po thimet të masave që janë marrë për zhvillimin e kësaj proteste, duke bërë me tie edhe rrugët që do të ketë një bllokim të qarkullimit. Bëhet fjalë për rrugën pikërisht nga bulevardet dëshmorët e Kombit, do të jetë segmenti i rrugës së Pyskrimshuj deri te gjykata e lartë e Berrit, tek pra deri në bulevardin dëshmorët e Kombit do të jetë bllokuar i gjithë qarkullimi për lëvizjen e automjeteve, ndërkohë që policia nga ana tjetër ka bërë po themi ka apeluar të gjithë qytetarët që do të qarkullojnë me automjeta dhe motomjeti që të përdorin në rrugët alternative, pikërisht rrugët Ibrahim Rugova dhe Papa Gjonpali, pikërisht rrugë alternative të paktën deri në përfundimin e tubimit, i cili nuk ka po themi një orë fikse se kur do të mbarojë. Thjesht familjarët kanë marrë leje që të zhvillojnë një protestë në orën 19:30 në natën e sotme, por patur një orar për mbylljen e kësaj proteste. Siç e thash, Xhoja pranishmë do të jenë familjarët e viktimës Egli Proga, por edhe të shumt të cilët pra kërkojnë drejtësi për atë çka ka ndodhur në qytetin e Pogradecit. Deri në këtë moment që flasim kemi vetëm një person në qelinë e burgut, konkretisht Denis Meçan, i cili akuzohet dhe si personi që vrau për shkak të dhunës pra pikërisht Eglantin Progën. Së thash më parë ka patur reagime masive jo vetëm nga ana e qytetarëve, por edhe nga ana e politikanëve. Ka qenë zoti Rama, i cili kryeministri i vendit, ai i cili reagoi edhe pas ngjarjes ku opozita në fakt hodhi akuza duke cilësuar policinë si narkopolici dhe që policia po e fshihte ngjarjen. Edi Rama nga ana tjetër mbrojtën në një farë mënyrë policinë duke ja hedhur faj në prokurorisë, pasi ishte prokuroria organi i cili ndryshoi akuzën. Ishte policia që referoi ngjarjen si vrasje me dashje, ndërkohë që prokuroria e ndryshoi veprën penale nga vrasje me dashje në vrasja nga pakujdesia, që ka solli edhe reagime më të ashpra po themi në media. Prokuroria e justifikoi ndryshimin e akuzës duke thënë se aq prova solli policia në dokumentet që janë dorëzuar pikërisht në organin e akuzës, pra të çdo materialet që mbrojtën në vendin e ngjarjes përfshirë edhe kamerat e sigurisë, pasi ka dyshime që kamerat e sigurisë u fshin po themi pasi policia nuk ka mundur të sekuestrojë
të gjitha ato, ndërkohë që nga ana tjetër policia ja po themi ja hedh fajin prokurorisë duke thënë që ishte pikërisht organ që ndryshoi pra akuzën. Është një ngjarje patjetër që prej ditësh, pra prej 7 ditësh vjon dhe ka krijuar pra po themi vjon të jetë në qendër të vëmendjes, duke qenë se mbetet ende mister brasja e Eglin Brokës, nëse ka pamje filmike të momenteve të fundit kur 42 vjeçari mbyll biznesin e tij më pas shkëmbet pra pikërisht me autorin, por nga ana tjetër, po thime nuk janë të mjaftueshme në gjithë për të provatën bledhura, për të spardhur konkretisht të ngjarjen e rëndë që ndodhin në Pogradec, ku si çfarë shpin vetëm Denis Meçën të arrestuar, ndërkohë që 3 persona të tjerë u lanë të lirë, vetëm me një masë detyrim paraqitet nga ana e gjykatës, konkretisht Voltan Shurku, Arjan Manellari dhe Leonida Buçe, janë persona pra që lanë në masë më lehtësuese, ndërkohë që vetëm Denis Meçë u vendos nga trupa e gjykimit që do lihet masa në Rësnëburg, pasi është i vetmi person që dyshohet se vrau pikërisht pram në Eglantin Progë. Rëgo, atë këta dhe i pyte të fundit, do të këtë dhe blokim të rrugve në disa aksa për gjatë zhvillimit protestës? Në fakt të gjoj, ashtu si në gjitho protest që zhvillohet, jo vetëm në kryeqytet, për dhe gjitha qytetet e tjera, ka blokime rrugës, pra ka masa që merren nga policia, ka dhe protesta, po themi që janë edhe më masive, si kjo e sot mjaku angazhohen vjetra efektiv në teren, në fakt nuk e kemi një numër të sakt, po themi të efektiveve që do të angazhohen vjetra sot me në sheshin Skënderbej drejt krye ministrisë, pasi policia thuaj se gjithmonë, po themi, e sjell një numër para prak, por edhe çka dimë është që do të ketë një blokim të rrugëve të paktën drejt nga rrugën sheshi Skënderbej drejt dëshmorëve të kombit, do të jetë bllokuar rruga e Emrit Krimshyrit deri tek gjykata e lartë. Gjithë automjetet të cilat duhet pra kërkojnë të kalojnë, po themi, në këtë akse rrugore, nuk do të jetë i mundur kalimi për shkak se do të ketë bllokime, siç e thash, nga ana e policisë në mënyrë që të mbarvajë protesta dhe në mënyrë që të sigurohet jeta e gjithë qytetarëve, ndërkohë që si rrugë alternative policia ka propozuar dy, pikërisht rrugën Ibrahim Rukova dhe rrugën e Gjon Palit, por në mënyrë që qytetarët ndjekin prapë pikërisht këto rrugë për të kaluar me automjetet, jo vetëm, të paktën deri në përfundimin e stubimit që siç thash, do të varet gjithmonë nga pjesëmarrja e qytetarëve në zëdhëti pjesëmarrje e madhe, do të vinë protestat që do të zgjasë shumë, pas do të mbahet në fjalime, po themi të shumta, por në zëdhëti pjesëmarrje e vakët pritet që protesta të mbyllet shpejt. Është protestë që tash vjen vetëm 7 ditë pas ngjarjes, ndërkohë që homazhe janë pajtur më parë edhe në qytetin e Pogradecit, por do të shihet në minutat në vijim, pra në varësi të pjesëmarrjes së qytetarëve në sheshin Skënderbej. Ecert, do të gjeta, faleminderit. Faleminderit ju. Mirë, miq, mbeten pak çaste me planet nga qendra e kryeqytetit, aty do të bëhet, po themi, bashkimi i qytetarëve që do të jenë të pranishëm në protestë, do të jetë një protestë e organizuar në formën e një tubimi, një marshimi drejt kryeministrisë dhe mbetet për të parë se çfarë forme do të kenë menduar organizatorët, por edhe familjarët e Egli Progës që natyrisht do të kërkojnë të drejtën e tyre në dyert e gjykatave. Ndërkohë ne kemi mbritur në fund të programit tonë. Ju falenderoj shumë që na ndoqët. Bashkë do të ritakohemi nesër në orën 16, por deri atëherë mund vjoni të qëndroni në Top News për të njohur me të rejat dhe lajmet më të fundit përfshirë edhe protestën. Bashkë mirë takofshim.